një shkretari në PD-s në Kukës. Elezit përshëndes. Dua të bëjmë një diskutim politik, 360 grad, nuk e din që fse kam gati në këto momente Elezin, kishim problem të vogël me audion. Elezin më digjon? Po, në gjoj, po nuk në gjoj shumë qartë. Po, do në ndimoj regjia. Elezit duhet të afilojmë bashkë diskutimin, ndalemi te ka i zhvillimi rëndësishëm i ditve të fundit. Zoti Rama ka filluar takimet me diasporën. Takimi fundit ishte në Selanik, takimi 4, ka qenë Milano, ka qenë Athin, por edhe në shtetet e bashkuara të Amerikës. Vota migrantëve, sa rëndësishme është në këto zgjedhje, Elezi, dhe përse nuk po bënda opozita të njëjtën qasje, por më jep dhe një koment për takimet dhe mesazhet që ka dhënë Zoti Rama në Selanik. Spari, Zoti Rama kuptohet që e bën për çështje elektorale, se pasi vota e emigrantëve është një pjesë e rëndësishme e këtij procesi, nuk mund ta themi me afërsi se sa do jetë pjesëmarrja në numër e emigrantëve, po kuptohet që emigrant të lidhur me Shqipërinë dhe të lidhur me zhvillimet politike në Shqipëri janë është një pjesë, 1% shumë e madhe e emigrantëve. Dhe besoj që kjo është arsyeja që si logjikë dhe si një strategji që të fokusohet edhe të ndërtoj një rjet, të ketë një kontakt, po të ushë edhe drejt për drejt, për këtë kategori votash. Kjo është e para. Dhe është një gjë normale në politikë, sepse kuptohet në fund të fundit ajo çfarë do gjykohet në fund do jetë shumatorja e votave. E dyta është fakti që Zoti Rama më çon disa herë në daljet e tij, sidomos në këto në mjediset me emigrantët, faktit disa elementëve nacionalist, kuptohet që ky tipari ka munguar Zoti Rama në të kaluarën, te ka munguar Zoti Rama sepse Open Balkan dhe afrimi i tij me Vučić, ndërkohë që Kosova nuk ishte pjesë, kuptohet që ishte një kosto e madhe në opinionin publik, pasi me të vërtetë Open Balkan mund të cilë edhe përfitime. Këtë nuk jam ekspert, dhe duhet një grup ekspertësh që ta gjykojnë eksaktësisht cilë është humbja dhe fitimi e përfitimi nga Open Balkan, por duhet them që Open Balkan nuk mund merret si prioritare përfitimet ekonomike, ndërkohë që në aspektin strategjik bashkëpunimi me Serbinë duke nxjerr nga loja, po them, Kosovën në atë moment nuk ishte shumë i pëlqyeshëm për pjesën më të madhe të shqiptarëve. Dhe këto janë dy arsyet që Zoti Rama fokusohet. Pra, në mënyrë pragmatiste për të rritur numrin e votave me emigrantë dhe për të ndryshuar deri diku, është munduar dhe e ka realizuar nëpërmjet kandidimit një marrë nëpërmjet rastit të Belerit dhe përplasjes me në atë kohë me Mitsotakis edhe me politikën greke, por kuptohet kjo nuk ka mjaftuar me sa duket. Zoti Rama ka statistika dhe ka mjetet e nevojshme për të matur pikërisht se cilat janë pikat e dobta dhe pikat e forta të tij, dhe çështja e nacionalizmit tash ka qenë një pikë shumë e dobët. Kjo është edhe arsyeja që është fokusuar. Në fakt nacionalizmi në vendin tonë shumë herë keq kuptohet, sepse nacionalizmi një politikan nacionalist është ai që bën maksimumin dhe i shërben rritjes ekonomike dhe prestigjit vendit vetë, forcimit të shtetit vendit vetë. Kjo është arma e parë e nacionalizmit. Pastaj ato tjera nacionalizmat me të bërtitur e nacionalizmat për thënë unë jam më shqiptar se ty, ato janë të pa matshme dhe të pa verifikueshme, edhe nuk është se prodhojnë në rezultat konkret. Ndërko, si e ke parë vizitat, ka patur kritika nga një pjesë opozitës se janë vizitat të cilat janë vetëm për propagandë, por gjithashtu janë vizitat që nuk i shërbejnë shumë raporteve mes dy vendeve, ka patur shumë kritika.